Mirë, do të themi në studio për bisedën e fundit, por jo nga rëndësia, do të diskutojmë për një debat të madh që po zhvillohet jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, për praninë e, po themi, materialeve propagandistike, ose thjesht, themi, informacionit që i takon LGBT-s dhe kinematografis, pra dy element që po ndërthuren në mënyrë të papërshtatshme në këndvështrimin e një pjese të ekspertëve, të aktivistëve pro-familjes, por dhe shumë e shumë njerëzve të tjerë. Do të diskutojmë fakt në studio me pastor Akil Panun. Mirëmëngjes, faleminderit shumë që jeni në studio. Ju falenderoj për mikpritjen. Dhe për diskutuar një temë që në fakt është globale, përveç se në Shqipëri. Megjithatë që të përfshim dhe publikun, në bisedë do doja nga ju disa detaje për plasjen që keni patur për një rast fundit, për një film shumë kontravers, ku ndajush ka patur dhe një ankes nga komisioneri kundër diskriminimit. Pra, që ta thejmë e fjalëtisht, ka qenë një film me përmbajtje LGBTQI, ndjes se nuk e di edhe në mënyrë korrekte përfundimisht përcaktimin, por deri ke LGBTQI pas ne nuk e di, pas vazhdon pastaj nuk e dim se sa zgjatet. Mendoj edhe ata nuk e din. Çfarë ka ndodhur, pastor, dhe në momentin që flasim? Shikoni, në dimensionin botëror, global, është një luftë e përbotshme që zhvillohet ndaj kolonave tradicionale apo kolonave të besimit që lidhet jeta njerëzore. Pra është fjala për njeriun si qenje, njeriun si një qenje i cili ndërvepron brenda në komunitet, njeriun si një individ i cili është thirrur që të ndërtojë familjen, pra martesën, familjen, prindërimin, është një betejë e cila vazhdon, edhe një betejë e cila në perëndim është strukturuar midis dy kampeve politike, pra është fjala për perceptimin e djathtë konservator lidhur me martesën, lidhur me familjen, jetën, prindërimin, vlerat, lirinë e shprehjes, lirinë e besimit, dhe lidhur me idenë e perceptimit të kampit tjetër, që është kampi kampi liberal, agendat globaliste liberale, leftiste ose progresiste, nëse mund ta quajmë kështu në këtë mënyrë. Dhe fatkeqësisht në të paktën dy dekadat e fundit në botë intensiteti i debatit është rritur për shkak se kërkesat nga këto agendat globaliste e leftiste kanë qenë gjatë gjithë kohës duke kërkuar që të marrin sa më tepër territor brenda jo thjesht opinionit publik, por territor në institucione, territor në ligjore, media, territor dhe hapësira në publicistik, në publikime, heronjt e më pashme që jemi tek çështja e fëmijëve, heronjt e prallave tjetërsohen, pra heronjt po bëhen gay, po bëhen lesbike, pra gjëra të natyrës. Në Shqipëri, në datën 23 nëntor të vitit kaluar, të 2022-shit, ne dëgjuam që do të ishte një film që do shfaqet në kinemat e kryeqytetit. Okay. Filmi ishte i përkthyer në Shqip Botë e Mrekullueshme. Kur ne shikojmë originalin e titullit të filmit, titulli ishte Botë e Çuditshme, pra Strange World. Okay. Një film i cili ne hulumtuam dhe pam se si në Hollywood kishte ngjallur debate të skajshme midis konservatorëve dhe liberalëve. Për faktin se pra kontenti përmbajtja e filmit ishte homoseksuale. Okay. Që do thotë, në qendër të filmit janë dy fëmijë të vegjël, të mitur, pra 11-12 vjeçar, dy djem, të cilët në përpjekje për të shpëtuar botën, këta dy djem të vegjël, që bëhen edhe heronjt e shikuesve apo teleshikuesve të tyre, zbulojnë dashurinë e tyre erotike, sensuale apo seksuale, në mund ta themi, ndaj njëri tjetri dhe në fund puthen së bashku me njëri tjetrin. Ne shikojmë se film... në film janë të mitur si karaktere. Karakteret e filmit janë të mitur, pra okay. Nuk është fjala për Supermanin si një personazh majoren apo Borbardhën si një personazhe majorene, princesha që vjen edhe e shpëton princia, pra historikisht natyrë, por flitet për dy fëmijë. Flitet për dy fëmijë.
Dhe gjithsesi ideja është mos seksualizimi i fëmijëve. Pse duhet seksualizojnë fëmijët? Pse duhet parë fëmijët si objekte seksi? Ne si koalicioni shqiptar pro familjes edhe jetës, një koalicion që për hir të vërtetës nga dita në ditë është duke u zgjeruar me individë të cilët kanë marrë përgjegjësinë për të qëndruar për vlerat e traditës dhe vlerat e besimit, për të mbrojtë familjen, martesën, prindërimin dhe fëmijët e tyre, të pacënuar nga seksualizimi dhe genderizimi i kulturave woke në botë, umblodhëm në bashkëpunim dhe me një lëvizje tjetër avokatësh konservatore në Shqipëri që njihet me emrin Avocate Albania. Umblodhëm dhe bëm një komunikim live dhe në këtë komunikim live tonin ishim mbi 60 persona. Personazhe të njohur të jetës publike të vendit. Dhe u shprehet kundër. Jo, synimi ynë ishte që të informonin publikun, sepse kishte një terr informacioni në raport me idenë e content përbërësve të filmit. Pra, tema e filmit, personazhet e filmit dhe fakti që filmi trajtonte këtë çështje. Dhe në fund, u kuptua qartë që të gjithë ishim në një zë që ky film nuk duhet të shfaqet në kinemat e kryeqytetit, më së paku filmi duhet t'i bëhet me dije, e përmbajtja e filmit qytetarëve, prindërve, gjyshërve, të rinjve dhe të reve që mund të shkojnë me vëllezrit apo motrat e tyre të vogla në kinema për të shpangur çdo lloj surprize të papëlqyeshme. Të nesërmen tek rruga përpara kinemas, disa aktivistë koalicionit pro familjes edhe jetës, student, vajza dhe djem, dolën me disa flet ku kishin përshkruar për mbajtjen e filmit. Kinemaja është për t'u lavdruar, ata e ndaluan filmin me një herë, mirë po kjo zgjoi reagime nga komuniteti LGBT në Shqipëri. Dhe disa muaj më vonë, në adresën time të emailit dhe në adresën e avokatit Gojaj, i cili ishte pjesë e këtij takimi dhe gjithashtu ka komunikuar siç kanë komunikuar unë brenda takimit që ne presupozojmë që ishte një takim informativ për të informuar opinionin publik lidhur me filmin, na vjen një letër, një dokument nga komisioneri kundër diskriminimit ose i cili kishte nisur procedurat hetimore, pra një procedur për hetim ndaj me dhe Altin Goxhet. Ky është rasti i tretë që më hapet një çështje te komisioneri kundër diskriminimit në mënyrë që të më nxjini jetën mua, pa kështu mendohen, dhe individet të tjerë të cilët nuk ndajnë të njëjtat mendime dhe të njëjtat bindje me këtë grup të caktuar. Kanë parë çfarë neve kemi komunikuar dhe kanë shkëputur fjalë. Kanë montuar paragrafe fjalësh dhe thonë që ne kemi diskriminuar dhe kemi stereotipizuar fëmijët LGBT në Shqipëri. Unë mendoj që këtu nis problemi, sepse ligji shqiptar, legjislacioni, kodi familjes nuk e njeh terminologjin apo termin fëmijët LGBT. Natyrisht që mund të ketë shoqata LGBT, por në djenin ton, fëmijët nuk ka fëmijë LGBT. Okay. Dhe natyrisht duke i veshur këtë emetim fëmijëve, ne kemi të bëjmë një precedent që është seksualizimi i fëmijëve. Pra, është pikërisht duke ndodhur ajo që po ndodh në botë dhe ajo që ne themi se është duke ndodhur në vendin tonë. Çfarë ndodh më tej është që në akt akuzën që vjen tek ne nga grupi LGBT dhe dërgohet nga institucioni komisionerit kundër diskriminimit për çështjen hetimore, e më tej më pas për dëgjues publike, shikojmë se si jo vetëm janë shkutur fjalë, por jemi trajtuar në një mënyrë që është qesharake, por edhe absurde. Unë kam folë në këtë aktivitet gjithashtu dhe për politikat pro familjes që shteti Ungares bën, operon në vëndin e vetë. Kur flasë për politika pro familjes, flasë për politika fiskale pro familjes. Dhe nuk kam përmend fare politikat anti-LGBT që shteti Ungares mund të ketë ndaj grupimi LGBT. Dhe për vetëm për faktin se unë kam përmend politikat fiskale pro familjes e shtetit Ungares, shikoni se çfarë ndodh. Thuhet në dokumentin e dërguar nga komisioneri që për shkak se unë kam përmendur Ungarin, unë krijoj një precedent të rënd diskriminues ndaj komunitetit LGBT, sepse sipas tyre Hungaria
ka marrë vretje të rënda nga strukturat e BE-s në raport me diskriminimin që i shkakton grupit LGBT. Pra, ndërkohë që Shqipëria dhe Ungaria janë vende mike, Ungaria është një vend antar i BE-s, krijohet një precedent tjetër në raportet ndërkombëtare me një vend mik nga grupi LGBT. Ndërkohë, është shumë e rëndësishme për të theksuar se si fatkeqësisht në dekadën e katërt postkomuniste në Shqipëri, një institucion i cili funksionon për shkak të pagimit të taksave të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, në vend që të jetë një institucion kundër diskriminimit, shndrohet në një mash për censur dhe në një instrument diskriminues ndaj individëve të cilët për hir së vërtetës ndjehen të përndjekur, undjehemi përndjekur nga institucioni i komisionerit kundër diskriminimit. Ankesa e tretë. Bashortja ime, si një aktivistet e koalicionit Pro Familjes, në emisione të tjera televizive, ka ndodhë që ka qenë në bisedë live dhe ka qenë dhe një nga eksponentet e grupit LGBT, Gjeni Karaj, e cila i ka thënë, ti nuk duhet flasësh zonjë, sepse burri yt ka një precedent diskriminues që është hapur te komisioneri kundër diskriminimit. Më fali, thot bashortja, po juve jeni duke bërë pikërisht atë që bënin etrit komunist në Shqipërinë komuniste të disa viteve më parë. Pra, në qovë se një nga antarët e familjes ka një vërejtje, ose është i dunuar, jo duhet ja përmëndesh. Sinjol në biografi. Po, jo duhet ja përmëndesh, sinjol në biografi. Po, gjithë familja duhet të stereotipizohet dhe duhet të surgjinoset në kampet e përqendrimit dhe indalohet komunikimit. Dakor, pastor, unë po bëj pak avokatin e së kundërtës. Jo, jo, do gjej qartë. E bëm për të sqaruar, dhe më thënë, ku jemi me çështje. Këtu nuk po të censuron njëri, unë thjesht do të bëj pyetje që mund të duken si urkan një pjesë avokature, por nuk është kështu. Sa i takon përmbajtjes e këtyre filmeve, për mendimin tuaj, duhet ndalohen në mënyrë të prerë kur flitet vetëm për fëmijët apo çdo, po themi, ekspozim i LGBT-s tek fëmijët duhet të jetë ndaluar? Më lejonit ju a vendosë brënda një fjalie, okay, që të mbesi si fjali. Gjdo loj agende që synon dekonstruktimin e individit, martesës, familjes, si që ne e njohim, nuk është një agende cila është ndërtuese, si edhe vlerë, apo kontribon në kulturalizimin e njeriut, familjes, apo të shoqërisë. Lërini fëmijët nën kujdesin e nënave dhe babalarve të tyre, ose më sakt, lërni babalarë dhe nënat të kujdesen për edukimin seksual të fëmijëve të tyre. Ne këto po kërkojmë, që për aq kohë sa fëmijët janë fëmijë, janë të mitur, të paktën deri në moshën 16 apo 18 vjeç, edukimi i fëmijëve të bëhet nga prindrit e tyre. Okay. Ne shikojmë që agendat woke nuk kanë të ndalur në botë. E dini se çfarë është duke ndodhur në vende si Gjermania, apo në vëndet si e vëndet Skandinavis, apo Kanadaj, apo vëndet tjera. Lëvizje progresiste dhe agenda të wok janë, kanë ushtruar ndikimin e tyre dhe këto vende kanë vendosur ligje të njohura si ligje ndaluese për konvertimin. Por për çfarë konvertimi bëhet fjallë? Ndërsa janë duke edukuar apo seksualizuar fëmijët në kopshte dhe në shkolla, sepse gjithë historia e edukimit seksual fillon moshën 4 vjeçare, 5 vjeçare në kopshte, në edukimin parashkollor dhe në shkolla, në perëndim. Dhe çfarë interesi ka? Shikohet një vajzë, për shembull, ky grupim, kjo agjendë. Ja, t'ju a shpjegoj. Shikohet një djalë, i cili në moshën 4 vjeç apo 5 vjeç luan me lodra djemsh, po luan edhe me lodra vajzash. Në këto momente, për shkak se mësuesit dhe psikologët janë të trajnuar nga agendat, nisin dhe shikojnë djalin dhe fillojnë të flasin me djalin me idenë se ai mund të jetë edhe një djali lindur biologjikisht, por në fakt në thelb është një vajzë e burgosur në trupin e një djali. Dhe nisin dhe fillojnë të komunikojnë me të. Dhe një fëmijë i cili nuk është në gjendje të dallojë ngjyrën blu nga ngjyra jeshile apo të kuqe nga portokallia, nën këtë konfuzion emocional edhe mendime shkon tek prindrit dhe flet me prindrit. Në momentin që babai apo nëna fillon dhe flet dhe i tregon që jo, ti je djalë biologjikisht, ti je djalë ynë. Ai thotë jo se më tha mësuesja. Ai thotë jo se më tha mësuesja. Në momentin që ai shkon tek mësuesja dhe i thotë mësueses që shiko se babi dhe mami më thotë që jam djalë, edhe po punojnë me mua në këtë drejtim, atëherë shteti
merr pronësinë e fëmijës. Shteti ka të drejtën nëpërmjet ligjit që t'ia marrë fëmijën babait dhe mamas, ta çojë tek disa streha, të cilat janë në administrimin e këtyre grupeve që janë në funksion të agjendës dhe fëmia më pas fillon edhe trajtohet me terapi hormonale. Dhe derisa shkon tek ndryryrjet kirurgjikale, operacionet për ndryshimin e gjinisë. Kjo është duke ndodhur. Dhe ka raste konkrete? Në bot, absolutisht që po. Dhe në këtë formë që e thatë ju? Fëmijet, në këtë formë që unë po e them, fëmijet duhet që janë fëmirin e tyre, fëmijet duhet janë fëmi. Pra, në që se unë kërkoj që të jetoj në një kultur lirie, dhe në një kultur që të gjem dhe nga kampi tjetër, që jeto dhe lërë të tjera të jetojnë, lërin i fëmijet tanë që të jetojnë, dhe lërin i prindrit, nëna dhe babalaret, që të kujdesen për edukimin, për kulturalizimin dhe për mirëqenjen apo shëndetin emocional, shpirtëror, mendor dhe fizik të fëmijëve tyre. Po flasim për fëmijët, nuk po flasim për të rriturit. Unë nuk kam problem nëse një individ orientimi i tij është ndryshe nga orientimi im seksual. Nuk kam un problem me këtë. Pra ju pranoni këtë si realitet që ca njerëz mund të ndjehen ndryshe. Absolutisht që po, madje kjo është një nga elementët që na bën të jemi të lirë. Çdo njeri ka liri të zgjedh, por jo të zgjedh për fëmijët e mi. Pra këtë po them, lirini fëmijët e mi rahat, sepse për fëmijët e mi, pra që ose janë fëmijë, zgjedhun. Zgjedh çdo baba shqiptar dhe çdo nën shqiptare. Dhe në thelb ky ka qenë dhe kontenti i komunikimit ton në publik. Kur do të filloj vetëvendosja e fëmijës, pastor, në thonjza gjithmonë? Vetëvendosja për të zgjedhur fëmijën? Për të zgjedhur përkatësin, dhe më thënë, po themi, identifikimin e ti seksual. Sepse, për shembull, fëmijë mund të quash deri në 18 vjeç, por puberteti është pak më i hershëm. Është e vështirë të ndahet me thik? Unë mendoj që nuk ka se si të ndajt me si. Pasi çdo qenie njerëzore brenda llojit është ndryshon nga njëri tjetri. Zhvillimi i rritjes, i formimit njerëzor nga një individ tek tjetri ndryshon. Por më duhet të them që si ka ndodhur tek unë, si ka ndodhur tek ju, ka qenë procese krejt të natyrshme të zbulimit të vetes. Dhe unë po ju them që çdo individ duhet jetë i lirë dhe i pa ndikuar dhe i pa ideologizuar me mënyrën se si ai duhet të shikojë veten e tij. Po është krejt e natyrshme që kur prindrit marrin fëmijën nga materniteti, në çdo kulturë, por le ta sjellim në kulturën tonë shqiptare. Pyetja që bëhet është çfarë ju dha Zoti, pra çfarë lindi bashkëshortja? Vajz apo djalë? Është kaq e natyrshme përgjigje. Nuk ka nevojë me thonë ne nuk e dim se çka ka lind. Do ta kuptojmë pasi fëmia të bëhet 15 vjeç apo 16 vjeç. Okay. Pra jemi në kufi të absurdit. Megjëherë pasi fëmia lind, nëse biologjikisht është vajzë, pra gjinitalet janë gjinitale vajze apo gjinitalet janë gjinitalet e një djali, ne themi është vajzë ose është djalë. Nuk ka diçka në mes. Kështu që por agenda woke emetojnë iden se ka mbi 100 gjini të caktuara, të cilat fillojnë dhe humbsojnë fëmijëve që në moshën 4-5 vjeçare në kopshte. Dhe kjo e fut fëmijën në një botë konfuzioni të paqartë pa në dimensionin emocional dhe në dimensionin e asaj që kush jam unë, çfarë jam unë në këtë botë. Ndërkohë që pastor, ku gjendet, po themi, forca e këtyre individëve që për shembull ka dhe debate të mëdha në botë ku një person i intervistuar nga gazetari i famshëm Piers Morgan thoshte se identifikohej si brokoli, domethënë unë mund të them identifikohem si makinë, do të thënë, ku e gjejmë forcën që ta kenë këtë të drejtë ta thonë, sepse duket sikur edhe ligjet po kalojnë në favor të ndoshta edhe çmendurive të tilla. Këtë forcë e gjejnë tek keq kuptimi i lirisë. Pra, ne jetojmë në një botë që ka konvencione. Pra, nëse unë do të kaloj tek kryqëzimi ku ju keni televizionin tuaj, ndërkohë që drita është e kuqe, unë do të kaloj me makinë. Atëherë presupozohet që do të kemë një aksident shumë të mundshëm. Okay. Me pasoja. Pra ka konvencione, jo vetëm në rrugë, po ka konvencione edhe në botën e politikës, por edhe në biznes, po edhe në një marrëdhënie. Por edhe në dimensionin shpirtëror, edhe universi që ne mendojmë si një univers lirie, ka konvencionet e veta. Askush nuk mund të dhunoj, për po themi, ligjin e gravitetit. Sepse në momentin që përpiqemi që ta të cilëmi sikur nuk ekziston,
Atëre, provem t'i dhe nga kati 5 apo 6, a i do të funksionoj, po do t'i me pasohet rënda për ne. Edhe pse ti mund t'a mendosh pra ideja është kjo, problemi është ky, agenda të uok, synojnë që ta zhveshin njeriu nga arsyeja, nga racionalja, me justifikimin që gjithçka që është tradicionale, është e vjetër dhe duhet hedhur. Gjithçka e re, sa do e çuditshme që të duket, sa do e paarsyeshme që të duket për mendje njerëzore, duhet të pranohet nën petkun e të arsyequajturës liri. Por ky është keq kuptim lirie. Pra, unë i kam ditë gjitha debatet që i ka zhvillu në studion e vetë Piers Morgani, apo Tucker Carlson në studion e ti, apo biseda që zhvillon Jordan Peterson në komunikimin e ti publik. Realiteti është i tillë që fatkesisht, agenda të woke në bashkëpunim me lëvizjen globale progresiste janë duke bërë sill një të keqe të madhe njerëzit, njerëzimit. Pra janë duke zhvesh njeriu nga jo nga besytnit, pra janë duke zhvesh njeriu nga strukturat e qëndrueshme që vijnë nga besimi dhe nga tradita. Po zhvillohet një luftë të mërshme ku do në botë sot, nga agenda të woke dhe nga lëvizje leftiste, patriarkatet. Sepse synohet të goditet burri si model, burri si imazh, burri si figur. Dhe aktualisht sot në Perëndim, çdo vit shikon dhe gjen dhe takon burra më të dobët. Burra të cilat, të dobët si? Pas... Ja, po ja shpjegoj. jo fizikisht. Okay. Burra më të dobët në identitetin e tyre të të qenurit burra. Më falni, janë burrat ata që kanë ndërtuar urat, kanë ndërtuar rrugët, janë burrat ata që presin pemë dhe lisa në pyje, janë burrat ata të cilët peshkojnë dhe kalojnë muaj të tërë në mes të oqeanit dhe përballen me stujin, janë burrat ata që ndërtojnë pallate, janë burrat ata që gërmojnë minierë dhe nxjerrin minerale. Okay. I është burri ai i cili duhet luftojë dhe duhet të mbrojë familjen, dinjitetin. Dhe statistikisht, pastor, sepse duhet, këta kanë probleme, duhet. Janë thjesht statistikat që tregojnë që jo duhet, por thjesht burrat e bëjnë. Burrat e bëjnë, pra. Dhe gruaja nuk mund të bëjë këtë që bën burri. Pra ka një ditokomi, ka një ndarje. Kjo lloj ndarje midis dy figurave, burri dhe gruaja, nuk emeton mos barazi. Pra, ne nuk mund të jemi të barabartë as si dy burra mes nesh, megjithëse jemi burra, jemi brenda llojit ton. E si mund të jetë i barabart burri edhe gruaja? Nuk mund të jenë të barabart në funksione, nuk mund të jenë të barabart në kapacitetet e forcës, fuqisë, por natyrisht janë të barabart në vlerë, janë të barabart në dinjitet, janë të barabart në liri. Çfarë po ndodh nga agenda tuaj? Po promovohet sporti mes transgjinorëve. Dhe kjo është një nga nonsenset absurdet më të mëdha që ndodhet, debatet më mëdha në politikë në Amerikë dhe kudo në botë. Për shembull, unë vi nga bota e sportit shumë vite më parë. Unë e di kapacitetin fizik të një gruaje në sportin e peshkënitjes, apo në sportin e notit, po edhe në garat e vrapimit. Dhe dim kapacitetet e burrave në sport, sepse vetë fizionomia, vetë biologjia në mëson, që ndryshon struktura e ndërtimit kockor dhe muskulor të një burri nga një grua. Tani, burrat që kanë qenë të dështuar në sportet, po themi në garat e peshkënitjes, apo në garat e notit, janë bërë transgjinor në mënyrë që të bëjnë kampion mes grave. Po a ka shëmtim më të madhe e para dhe dyta, a ka diskriminim më të madh që i bëhet grave në këtë rast, ku janë lëvizjet feministe? Pse nuk ngrihen për të folur për mbrojtjen e dinjitetit të vajzave dhe grave në sport? Okay. Pra, për të bërë edhe pak humor, por që jemi në kufit të absurdit. Agendat synojnë zhveshjen e njeriut nga racionalja, hedhjen e ti dhe rëmbimin e ti në një bot jo racionale, që propozohet dhe shite si një bot romantike dhe si një bot lirie, por që në thelb nuk është as liri, as romantike, por është një shtrembërim i asaj që kemi parë për gjatë historisë së mira viteve të ekzistencës njeriut në bot, që është tjetërsim. E qartë. Pastor, falenderit shumë për bisedën, po të ftoj live me kënaqësi për
ta vazhduar këtë diskutim në një ditë tjetër, nëse do kesh kohë edhe dëshirë. Hapëm shumë tema dhe pista. Po, pikërisht. Dhe ju falenderoj, me kënaqësi më të madhe do të vijë sërish. Okej, faleminderit, pastor. Ju falenderoj. Mirëmish, faleminderit dhe juve për vëmendjen. Shpresoj që ka qenë një diskutim i vlefshëm për gjithë. Bashkë ndajemi këtu, do të ritakohemi javën tjetër, gjithnjë në varësi të zgjedhjeve. Mirë takofshim.